Jemi rikthyer në studio, sonte do të flasim pra për volejbollin me të ftuarin tim Valan Ikçin. Valan, më ndalë mirë se vini. Mirë se vini. Valan, do ta nisim me takimin që e patëm me presidentin e Konfederatës Evropiane të Volejbollit. Çka diskutuat? Po më thon drejtën, ky ishte më shumë një takim jo formal, jo zyrtar, mirë po kishim rastin të shkojmë dhe të shkojmë final four-in e Ligës Evropës, së Ligës Evropës, ku pjesëmarrëse ishte edhe Kosova. Dhe po në disa ndesha të mira, ndërsa shfrytëzuam rastin që të takojmë edhe me presidentin e Konfederatës Evropiane, zotin Borisic, me cilin patëm një takim goxha produktiv, biseduam çështje me rëndësi për volejbollin e Kosovës dhe morëm përkrahjen e tij që ai do të jetë në përkrahje të volejbollit të Federatës të volejbollit të Kosovës. E pash postimin e disa fotove që ishit atje, njëri nga anëtarët e juaj e kishte shuar diçka e madhe po vjen, çka është ajo? Po me siguri që pozihet, me siguri që tem diskutimi kanë qenë projektet për Federatën e Volejbollit që nuk kanë munguar as deri më tani. Mirë, po presim që projekte konkrete këto projekte të vazhdojnë edhe në të ardhmen, edhe besoj që do ta kemi përkrojnë dhe pej Konfederatës Evropiane si federatë re që jemi, që do të ndikojmë mjaft në zhvillimin e federatës sonë, mirë po dhe sportit volejbollin përgjithësi në Kosovë. Ja, për mene federatë e re, jeni pranuar në instanca më të larta, tani keni edhe aktivitetet ndryshme, si po e vlerësoni jo këtit e curi? Po, unë mendoj që si që thashtë në marrët pra si federatë e re, këtë nga tha që edhe kryetari Konfederatës Evropiane që jemi mjaft aktiv me pjesëmarrje në aktivitetet ndryshme, qofë në volejboll, po ashtu edhe në beach volley, dhe na inkurajoj që të vazhdojmë me tutje, pasi që vetëm kështu mund të ngrisim cilësinë edhe të matemi me shtetet evropiane me gjërë. Ndoshta nuk jemi të kënaqur me rezultatet, mirë po kjo është realiteti dhe ne duhet ballafaqohemi me të herët avun dhe kjo. Skuadrat janë paraqitur në Ligën e Kampionëve dhe në Kupën Sfiduese, një vlerësim juaj i përgjithshëm? Po kemi pas rast, do më thonë, gjithë vit, skuadrat janë paraqit në garat ndryshme, për vitin e parë është paraqit PEA në Ligën e Kampionëve, vitin e dytë Luboteni, ndërsa këtë vit janë paraqitur PEA në Ligën e Kampionëve, ndërsa Luboteni në Challenge Cup. Ndërsa në konkurencën e femrave, ekipi Kastriotit nga Ferizaj është paraqitur në Challenge Cup. Unë vlerësoj pozitiv, pasi që edhe kjo do të ndikoj pozitivisht, presim konfirmimin nga Konfederata Evropiane për lejimin e pjesëmarrës, edhe pse, më thonë drejtën, këtë vit është ngritur niveli i organizimit edhe kërkesat janë më të mëdha për organizimin e ndeshjeve të Champions League. Kështu që për Lubotenin është e sigurt që do të aktivizohet në Challenge Cup, mirë po presim konfirmimin edhe për klubin e PES. Përveç klubeve dhe kombëtarët në grup moshë, ato ndryshme janë paraqitur, si vlerësoni? Unë vlerësoj pozitivisht dhe besoj që secili duhet ta vlerësoj pozitivisht, për shkak se pikërisht pe grup moshë nga fillojmë, ne kemi marrë përveç grup moshë, do të thonë edhe me ekipet seniore. Tani më këtë të pranë, do të fillojmë përgatitjet e grup moshës U20 në konkurrencën e meshkuj për pjesëmarrjen e kampionatit ballkanik në Bosnjë, i cili zhvillohet në Bosnjë e Hercegovinë. Po ashtu varrohet që federata është duke bërë negociata të them për rikthimin e disa lojtarëve që kanë luajtur për kombëtarën e Shqipërisë, ndërsa marrveshjet janë afër që të përfundojnë. Atëherë për çfarë lojtar bëhet fjalë? Këto janë vetëm marrveshje, unë nuk dua të spekuloj pasi që ka dëshirë jo vetëm lojtarëve që kanë luajtur në Shqipëri, mirë po edhe lojtarëve që luajnë në Evropë, duke pa seriozitetin e Federatës së Volejbollit në pjesëmarrjen në Silver League-n e Evropës, mirë po edhe në gara tjera të ndryshme. Ata kanë shpreh interesim që të jenë pjesë e kombëtarës Kosovës, pra ndoshta nuk është mirë që në këto momente të spekulojmë me emra, ka biseda. Deri ku kanë arritur biseda? Po, unë po besoj që janë fazën fillestare, ndërsa me siguri që kemi kohë që të vazhdojnë këto biseda, këto negociata dhe do më thonë ka gatishmëri që të kthehen edhe lojtarë. Cëla skuadra apritin që ta përpasojnë Kosovën në garat në ndërkombëtare të CV-t edhe apritin sukses? Po e thash edhe më herët, pra janë paraqitur PEA në Ligën e Kampionëve, në konkurencën e meshkujve dhe Luboteni në Challenge Cup. Pra pritet që të marrim konfirmimin për ekipin e PES për pjesëmarrjen Champions League, pasi që
si që thashe dhe maherë, dhe më thonë, kërkuhet një organizim, nivel maj lartë i organizim, pasi që është gara me prestigjose e Evropës, ndërsa pashtu presim dhe besoj që do të konfirmuat edhe për ekipin e Ljubotenit. Pashtu pjesëmarrën e ka konfirmuar edhe ekipi Kastriotit të Ferizajt, ndërsa pjesëmarrën do të merë pjesë edhe ekipi Dritës në ligën në kupën balkanike, dhe në bazë të interesimit tyre ata kanë shpresë të marrin të organizojnë këtë kupë në Kosovë, pra në qytetin e Tiranës. Sa ka gjasa që të kemi suksese në këto qitë cekët ju? Po, kjo varet mjaft shumë edhe prej shortit, mirë po nëse kemi fat pak edhe në short, të takomi me shtetet që kanë prapërsisht njëjtë nivel si të Kosovës, ndodhë që ti takojnë një rreth apo dy rreth, mirë po pas rrethit dytë, pas rrethit parë eventualisht dytë, atëherë vinë shprehje skuadrat që kanë cilësi, kanë kualitet, kanë buxhet, kështu që këto janë gjasat e ekipeve kosovare. Të flasim pak edhe për shkollat edhe për akademitë e volejbollit, sipas mendimit tuaj, si po ecim puna tek këto shkolla? Po, a kemi talent? Ka talent, jo vetëm volejboll, po në gjitha sportet do mendoj, edhe pse sipas mendimit tim kemi një zbehet të interesimit të rive të merren në sport. Këtu po ka ndikim mjaft teknologjia, mirë po unë mendoj që ka talent për gjitha sportet, mirë po duhet dim si t'ju qasim e këtyne talente. Federata e volejbollit këtë vit ka filluar një projekt 4 vjeqar në bashkëpunim me Konfederatën Evropiane të volejbollit, dhe në këtë projekt do të përkrahen 12 shkolla, kryesisht ato shkolla që kanë pra dy gjini që punojnë me dy, që kanë kuadrët vetë, dhe më thonë, edhe meshkujt edhe femët, bëhet fjallë për fëmijët moshës prej 8 deri në 14 vjeqarë, për këto e në grupë mosha që kërkuan tjenë apo ato shkolla. Pasi që kemi filluar, kemi pas mjaft kërkesa, masi që ka filluar projekti, mirë po projekti tash me ka filluar, është edhe një projekt tjetër, i cilje do të përkrahen edhe shkolle tjera egzistuese, pasi që kemi një numër të madhë shkollave dhe dhe më thonë që kanë fillu të merën me tri, kjo është mjaft pozitive, mirë po duhet që me këta fëmijë të punojnë trenerët profesionalë. Ndoshta që për momentin kemi pak ngjecje, mirë po gjithsesi ne kemi marrë edhe hapa të tjerë me projekte të reja që të organizojmë edhe seminare për trenerë, në mënyrë që të ecim paralelisht, dhe më thonë, edhe me përkraje me mjetë, mirë po edhe me aftësimin e trenerëve. Të ndalim i pak të kalojmë më mbrapa në kampionatin që përmëndaj, nuk ka rritë të shpallë një kampion, edhe që bënë një edicion shumë të mirë, po ashtu edhe në kupë dëshuar. Një komend? Po... Duhet të cekim që keni luetë me zero para, pa budget. Nëse është fjallë për Prishtina Vollen, do më thonë, unë tashmë kam kaluar në pozicionin e sekretarit federatës, ndërsa... Nuk kemo pjesë, nuk dhe... Jo, pasi që... Jo që e kam të ndaluar, mirë po kam dashtë që të përkushtohem punës maksimalisht, punës që në bëjë si sekretari federatës, edhe me gjitha të mirë po prapë se prapë në konsideroj që Prishtina Vollen ka pasur një sezon mjaft pozitiv, që e ka arrit të fitoj vendin e dytë, apo të jetë në kampion i Kosovës duke lohë pas Ljubotenit që le ka pas një skuadër një aftë. A do thotë kjo që jeni të rekur nga volejbollës ose ku të këmë pasur Misafer para një emision e kaluar, kjeni thonë që jeni duke shqyrtua këtë mundësi? Po, është pikërisht që unë edhe jam tërhequr zyrtarisht, dhe më thonë me lojnë në reprezentacionin që e kemi pasur në datën 7 maj shkurt, jam tërhequr nga loja aktive, edhe tashme e kam përkushtuar 100% punës me punës i sekretarën federatën e volejbollit në përgjithësi. Që sa kohë jeni duke bërë këtë punë të sekretarën? Që nga muaj janari i vitit. A më mirë sekretara, në fush me lytë. Po me siguri që... Ma botën kare ikë, po... Unë nuk isha pajtu me ty, pasi që... Si lojtarë, normal që emocionet, adrenalina është ma e madhe, mirë po dhe nga rkesa është ma e vogël, ndërsa këto është stresi ma e madhe, kërkesat janë mjaftë mdoja, puna me pale, kështu që mendoj që është shumë ma lehtë të luhet se sa të punosi sekretar. Valan, shumë falënderit që ishe pjesë e misionit tonë. Falënderit për ftesën.